ndërkohë tani do të shkojmë tek një histori shumë të trisht, Megi, bëhet fjalë për Ndue Murçaj, një ishi dënuar politik i cili vuan për ditë dhe sakrifikon për ditë, jeton në kushtet mjerueshme për shkak se nuk ka një stre, është i braktisur nga familjarët e tij, një histori shumë interesante se si jeta të sjell në situata cilat nuk i ke parashikuar kur ose nuk i besoje kur se mund vinin. Absolutisht, familia është vatra më e ngrohtë që ne kemi dhe pa të, ndoshta nuk do të ishim këta që jemi sot edhe kur dikush mungon, përkraja mungon, ne e gjejmë veten më pas në rrugë, siç Zoti ndue, e ka gjetur veten fatkeqësisht. Ai ankohet për shumë gjëra, kujdesi personal, kujdesi higjienës, ushqimi që është gjëja kryesore, por mbi të gjitha fjetja në një natë të ftohtë dimri në qytetin e Lezhës, aty ku temperaturat janë edhe shumë të ulta. Po si do që të jetë, edhe nëse nuk do të ishin temperaturat të ulta, fjetja jashtë është një nga gjërat më të vështira që mund të përjetojë një njeri. Megjithatë ne kemi përgatitur një material për Zotin tuaj. Kemi qenë me të afër ti për të biseduar në një aspekt personal, duke mos u fokusuar tek problemet që ai mund të ketë me Burgosjen, me na i tha që nuk kishte marrë ende pagesën e të qenit i burgosur politik, ai u ankua edhe për pensionet, por u fokusuam më tepër tek gjendja e tij emocionale. Pse e çon një njeri, cilët janë faktorët që e dërgojnë deri tek jetesa në rrugë, jetesa jashtë vatrës së familjes. Ndjekim materialin e përgatitur dhe rikthehemi sërish në studio. Varfërin nuk e zgjedhim, ajo na zgjedh. Kjo është historia e Ndue Murçaj, pa një familje, pa një shtëpi, pa një të ardhme. I strukur poshturës në qytetin e Lezhës, duke i kaluar aty netët e ftohta të dimrit, Ndue, e vetme gjë që kërkon, është të ketë një strehë ku mund të kaloj atje pjesën e mbetur të jetës. I pa ushqyer dhe në pa mundësi për të kujdesur për higjienën personale, ai rrëfen mes lotësh se kalon ditë të tëra, pa ushqyer dhe pa u pastruar. Un kam 3 muaj e gjysë jetë këtu, po kam edhe vite që jam rruga, shty se kam dalë prej burgut, me 29 mars 91 jam liruar nga burgu politik. Un nuk kam, nëse jam i martu, jam pa martu, kam theku një këtë pjesë, jam po operacion prej sinusitit. Kam një atë vllazën, pa ata janë të dam, ata nuk më kanë më hua dhe nuk më lanë me fjetë në shpi. Së s'kam po një gjëma, po si thonë, mash gjysë njerit. Mëse mund të bëjnë e gjallë e pakujmë nëse vlazën. I tu kam fjetë ftoft, kam bollë, kufnej, se me i bata një të keshe, jam i du në urë. Edhe kam rëzikë dhe që mëse vjen dikush edhe në natën, se thotë dikush mëse ka një pare, këpu s'kam pare, e që i del me lypë nuk ka pare. Ndua nuk është si bashkë moshatarët e ti, të cilët gjejnë në shtëpi një qaj të ngroht, një përqafim apo mundësi të shumë të për të argëtuar dhe kënaqur. Në moshën që ai është, ende nuk ka një mundësi të paktën për të kryer higjienë personale. Higjienë personale kam 3 muaj pa la, 3 muaj e gjysë bile pa kam pa la, se nuk më lën kush më la, se familjet janë familjare, kush të fush më la, më bën dush në për familje. Njëherë kam shku e jam lanë në Kukës, kur kam shku me lypë në Kosovë, në Kaprizreni jam këthy, ka i ka me 5.000 lek djetra hotelin, jam lakë para 3 muaj e gjysë. Lumturia më e madhe të moshuarve është pensioni. Ata e shojnë atë si një shpëtim për të kryer harxhimet e tyre personale, e ndërsa Ndue kërkon një vend ku mund të flejë ngroht, gjithashtu ai thot se nuk merr pensionin që i takon. Po frikë kam boll natën, po çfarë më bëj shpreti? I lodhën jam boll i vjetër, jam pensionin nuk e kam marr ka 6 muaj që kam dalë, nuk më kanë dhënë pensionin. I fort pensionit më takon edhe mua, si mos mundësisht, nuk i kam vitet e punës, po njëherë sa të më takojnë. Janë të shumta arsyet e degradimit të familjeve shqiptare, por jo vetëm. Janë të shumta arsyet e braktisjes së personave brenda familjes, por cilat janë arsyet që Ndue është sot i vetëm dhe i braktisur. Arsyet degradimi jam në këtë pikë, ka degradua se unë nuk jam në regull, dhe nga ona menore, nuk jam fort mirë, se e kam theku një këtë pjesë e se e kam bo preparacionit që ma bo, po nuk jam, ne nuk kërke një rëzik për kërkujse, asë gjuj i kanë gurë, asë shumë, po vetëm jam gjusë njëse me zihesi, më kalon i fjenë, nuk më kujtojnë njëzit, kur i shonë me pa njëse, nuk e një fat njëri. Kam 4 klasë, kam pas mosë, s'kam pas mundësi me mosë, kemi jetu një kësollë me kashtat e në atë kohë, s'kam pas mundësi, s'kam pas kushtet e mira, për me vazhdu shkollë më tepër. Prindë dhe mi kanë dekë, pa që në ramet, po nuk më në kanë nënë kur gjonë, se s'këna pas pasunë, jenë rritë fukara, një kësullë më kashtë, edhe ushtarë kam kanë me biografi të mire, në kanë që në raportarë me armë,
Jo kur bëjnë punkire, nuk i kam bëjnë politikë kurrier në shtetit, po fatkeqësi eme më ka qua si hina në burg, në raport të shtarak, diçka për motën të eme më foli njoni për e aty në që u plagos dhe jo vra, më kanë thënë që nuk takojnë parat, po më më takojnë, se burgun e kam bëjnë politikë dhe jam liruë me politikët. Varfëria të lodhë, ajo t'i këput krahët për të fluturuar, dhe për të qoni zoti i vetës. Unë jam i lodhën shumë, jam i smut. Nuk jam i zoti i punës, me punu smunëm, me dhe me marrë dikush e roje, harroj. Më flemë mërë gjumë, dhe më vërë dikush e më mërë dhe ato që rrgujonë. Kjo pra ishte kronika e përgatitur mëngjesin e sotëm. Faleminderit gjithë ju që jeni duke na ndjekur. Urojmë që histori të tilla të përsëriten sa më pak në Shqipëri. Të gjenë mbështetje personat që kanë nevojë. Janë në një moshë të thyer dhe le të themi që fuqia punëtore e tyre, dëshira për të punuar mund të jetë e madhe, por nuk kanë fuqi për të punuar. Kështu që nëse nuk kujdesemi për ta, nëse nuk u japim atë që meritojnë, të paktën pensionin që ata meritojnë, ne duhet pastaj të kemi një ndërgjegje, si ta kemi ndërgjegjen. Duhet ndihmojmë të gjithë ata që për të cilët jeta ka qenë e padrejtë, por nduhen ka qenë jeta e padrejtë, ka bërë burg politik, deklarante deri në vitin 1991, duke humbur mundësinë për të krijuar një familje, duke humbur kontaktet me familjarët e tjerë, kjo për shkak se në periudhën e komunizmit kishe një familjar në burg, ishte shumë e vështirë. Më pas edhe ti jetoje normalisht, nëse nuk përsekutohesh ose nëse nuk vuan kampet e përqendrimit, atëherë edhe ti patjetër që do diferencohesh nga pjesa tjetër e shoqërisë. Kështu që ndue, për nduen ka qenë jeta e padrejtë, kështu që për persona si ndue, për njerëz të tillë duhet patjetër që t'i rrim pranë dhe t'i mbështesim, patjetër që duhet dhe mbështetje institucioneve shtetërore, por ne të përpiqemi me sa mundemi.